Çfarë është Orienti? A jemi pjesë e Orientit? Çfarë është Oksidenti dhe mos jemi pjesë e Oksidentit? Kulturalisht kemi notuar ndërmjet kuptimeve që i nën kuptojnë këto nocione, që është vërteta për shkak të regjimeve të egra, cilat e kanë etabluar në dhunë një lloj mendimi përjashtues ndaj shtrëzimeve kulturore. Ne e kemi ndërtuar, e kemi dëmtuar rënd kujtesën tonë kolektive dhe për rrjedhoi nuk e njohim të kalorën tonë. Por ja që kemi shtigje që mund t'i ndjekim nëpërmjet të cilave mund ta ndriçojmë të kalurën dhe në një farë mënyrë ta ndërtojmë të ardhmen. Për dilemat lindje, perëndim dhe për gjithë rrafshin tematik që e përfshin ky kontekst, sot e kemi të ftuar profesor Abdullah Recepin, studiosi i orientalistikës. Abdullah, mirë se erdhën në kuadër. Faleminderit i merë, mirë se të gjitha. Po e filloj me një pyetje kështu pak ma direkte, ndoshta stingëllon dhunë shumë. Përse refuzojmë të identifikohemi me Orientin? Po, ka shumë faktor dhe ka shumë arsye përse na refuzojmë por më identifikuam me Orientin, po është një farë kompleksi që është kriju, sidomos nga fillimet e krijimit të identitetit modern shqiptar. Prej asaj kohës, dyshysh edhe identiteti modern shqiptar është kriju si antipod i Orientit, si i perandorisë Osmanit, sepse atëherë është kaputur nga, domethënë, shteti shqiptar, është kaputur nga perandoria Osmanit dhe i gjithë rrëfimi, i gjithë narrativa nacionale, madje edhe nacionaliste, është ndërtuar si antinarrativ apo si një qasje anti-perandërisë osmane edhe anti-orientit në përgjësi. Dhe në burimin në kjo ndjenja e inferioritetit apo kjo ndjenja e superioritetit ndaj lindjes është kriju, do më thonë burimin e ka në atë kohë. Pastaj, kjo etablohet sidomos dhe përforcohet dhe sforcohet gjatë periudhës së komunizmit, kur e kaluara jonë trashëgimia jonë orientale, islame, shpërfaqet, artikulohet si e kaluar apo trashëgimi kulturore apo edhe fetare e armikut. Edhe këtu krijohet ajo çarja e madhe në kujtesën e popullit shqiptar ku domethënë gjithçka orientale, gjithçka islame trajtohet si e huaj, kurse pastaj ndërtohet një shqiptar i ri, domethënë pretendohet apo ka tentativa për ta ndërtuar për ta strukturuar një shqiptar të ri komunist apo me qasje, domethënë i artikuluar si marksist edhe leninist. Megjithatë, kur futemi në gjurmime rreth kësaj periudhe në një farë mënyre, njerëzit që kanë kontribuar në lindjen e nacionalizmit shqiptar në një farë mënyre vetë kanë qenë të rritur e të edukuar në Orient. Po, shumë prej tyre, në më thonë, duke u nisur nga Hoxha Tahsini, që ka qenë, si të thamë, babai ideologjik edhe i Samifrashtit, edhe i Nainfrashtit, edhe i Pashkovasës. A i ka qenë i edukuar, i shkolluar në Stambol, pasta edhe në Paris për një kohë gjatë ka qëndruar, dhe atje është frymzuar, atje është shkollu me mendimet iluministe, franceze, të cilat i bartë pastaj në Stambol, edhe ndikon e ka një i sjell edhe shkencat moderne në Stamboll edhe i edukon edhe Naimin edhe Samiun edhe Pashkovazën, po edhe si them pionerët e nacionalizmit shqiptar në Stamboll. Edhe po megjithatë edhe te këta mbase ka qenë është pun diskursi në atë kohë që është dashur të jetë një tjetër i madh, një domethënë tjetër me të të madhe, që ai për kohën është dashur të jetë turku. Edhe këta mbi bazën e asaj ne kanë filluar ta mendojnë, ta strukturojnë edhe identitetin modern shqiptar. Ju jeni profesor në degën e orientalistikës në Universitetin e Prishtinës. Jeni një farë mënyre i njohur me gjitha këto hulumtime, këto që e përfshin këtë lloj drejtimi. Sa e kemi të ndriçuar këtë pjesë, këtë periudhë, këtë segment të historisë?
sepse natyrisht komunizmi, siç e thave vet, e ka bërë vetën. Po, departamenti është hap, departamenti i orientalistikës në Universitetin e Prishtinës është hap në vitin 1973. Po, në këtë vit. Edhe prej asaj kohës në këtë departament janë shkollu shumë kuadro, po duke pas parasysh se ne kemi një trashëgimi kulturore gati se 400-500 vjetërore që është krijuar në gjuhën turke, në gjuhën perse, në gjuhën arabe, njerëzit shqiptar, autor shqiptar kanë krijuar në këto gjuhë, kanë shkruar, prandaj edhe profesorët, edhe punëtorët, edhe ata të cilët janë shkolluar në këtë departament, kanë punuar mjaftueshëm, po megjithatë kanë mbetë shumë punë për të bërë, sepse është një, me të vërtetë është një trashëgimi shumë e pasur në shumë fusha, duke filluar nga fusha e historisë, me gjithë ato mira, qindra mira dokumente që janë shkruar për të kaluar në tonë në gjuhën osmane. Një pjesë janë bërë të njohura dhe ka vërtet sot kemi orientalist osmanis të shquar që kanë dalë nga ky departament të cilët po merren me zbardhjen, me leximin, ndriçimin, interpretimin e dokumenteve osmane. Pastaj kemi një dimension tjetër të letërsisë që është një vërtet në gjuhën turke, shumë shqiptarë kanë shkruar përmbledhje poetike dhe disa prej tyre si që kemi Prishtinë Neli Mesihun, i që li ka qenë nga Prishtina, e ka një përmbledhje poetike shumë të çmuar, shumë letrarisht është një niveli shumë të lartë edhe nga studiuesit e huaj, po edhe nga studiuesit turq konsiderohet një vepër me e vlefshme letrare. Mund ta përmendim gjithashtu edhe Jahja Bedugagjinin, i cili mburret me prejardhën e tij shqiptare, edhe ai ka disa vepra, them e ka edhe divanin, pra përmbledhjen poetike, e ka Jusufin dhe Zulehan, një kryevepër e letërsisë turke. Pastaj ka edhe 3-4 vepra tjera të cilat vërtet janë shumë vepra të çmuara letrare, edhe ai është shqiptar. Kemi edhe një Ahmet Dugagjin tjetër i cili gjithashtu ka qenë shqiptar, ai ka qenë poet sufi më tepër. Kemi për shembull kemi Koçebeun. Koçebeu ka qenë një si them filozof, një administrator i madh turk i cili ka dy vepra që ja dorëzon sultanit edhe atë ku aty flet për reformimin e perandorisë osmane, duke filluar nga reformimi i administratës osmane, sepse ai aty në dy risalet apo dy traktatet e tij mund ta përkthejmë, aty flet qartë që perandoria osmane, Koçebeu domethënë është i shekullit 18 ose në shekullin 17, mund gaboj me vitet, që flet për korrupsionin që e ka kapluar administratën e perandorisë osmane, pastaj flet për reforma që duhen të bëhen në sistemin arsimor të medreseve të asaj kohe, dhe ai ka qenë shqiptar. Kemi një numër të madh shqiptarë, pastaj këta të fundit pa i përmendur, për shembull Sami Frashrin e këta të tjerë të cilët kanë kontribuar tepër shumë në perandorinë osmane, po edhe në tokat tona. Me shtru si dilemë filozofike më tepër, me gjithë përpjekjet për ta identifikuar një kufi të qartë, ndërmjet civilizimeve nuk ka kufi. Ata ndërshkëmbejnë, si me thanë, kultura, apo jo? Pa tjetër, edhe na i prashtik në veprën shpikje dhe zbulimet, e cila është botuar në vitin 2020, është përkëtyre nga gjuha turke në Shqipë, aty fletë të manë për rjedhjen e civilizimit njerëzor, dhe ai askon nuk e identifikon me një etni të caktuar civilizimin, qytetrimin njerëzor. Ai thot i takon gjithë njerëzimit, sepse ka filluar mbase me kinezët, mbase ka pasur edhe para atyre civilizim, do më thonë qytetrim njerëzor, kalon të indianët, prej indianëve kalon të arabët, të muslimanët. Prej muslimanëve, thot, tash është në duar të evropianëve, na gjithashtu duhet të shfrizojmë të mirat e qytetrimit, dhe nuk ai
këmbgulat që nuk është nuk i takon qytetërimi një etnie të caktuar, një kombi apo një fe të caktuar, po i takon gjithë njerëzimit, thotë. Prandaj thotë nuk është marrë, nuk është turp, ne shkojmë të shkollohemi në perëndim dhe të përfitojmë nga arritjet shkencore të sotme në botën perëndimore. Leximet ta mundsojnë që periudhat e mëhershme të civilizimit islam të pasqyruhen si një farë lloj kulture shumë divergjente të muslimanëve në kuptimin e mendimit filozofik e zhvillimit të shkencave eksakte, pse jo. Kemi përshtypjen që viteve të fundit në një farë mënyre është ngurcuar ky lloj përshkrimi mbi islamin, jo vetëm si në kuptimin fetar, po edhe filozofik e kështu me radhë. Ka filluar kohëve të fundit të hapet një farë lloj kapitulli i ri me njerëz kryesisht që vinë prej perëndimit dhe interesohen për filozofët klasik islam? Po, kjo ka filluar edhe në tashi edhe në botën islame kemi viteve të fundit, sidomos edhe atje po e kuptojmë se kjo mbyllje, ky konservatorizëm i shekullit të kaluar vetëm sa i ka sjell dëm botës islame dhe vetë popujve musliman dhe atje dita ditës edhe intelektualet dhe mendimtarët dhe filozofët e atyre rajoneve, atyre shteteve kanë kuptuar dhe ka një hapje, gjithashtu ka një interpretim sjellje të teksteve klasike në i sjellin, interpretojnë në kontekstin e sotë mundohen të ndërtojnë një kultur bashkohore duke u bazuar në ato tekste, po jo të mbyllur që i zakonisht i lexojnë këta disa prej tyre literalisht. Edhe në botën perëndimore ka një prirje për t'i lexuar edhe për t'i përkthyer, për t'i komentuar, sidomos poetët, sidomos filozofët të cilët kanë prirje më tepër mistike. E shoh që për shembull në Oxford është një qendër për një shoqat për studimin e Ibn Arabiut, një filozof, një mistik të madh musliman, i cili ka qenë nga Spanja muslimane asaj kohës, dhe aty po botohen studime, po botohen artikuj, po botohen vepra shumë të rëndësishme lidhje me këtë filozof, të gjitha këto në gjuhën angleze, dhe ka një shtrirje dita ditës më të madhe të këti instituti. Po edhe në Gjermani ka studime shumë serioze për, jo vetëm për, po përgjithsi për orientalistikën, për studimet orientale. Gjermania sidomos është shumë e studimet e Gjermanve janë të etabluara më shumë në këtë fushë. Kur ta mendosh, një farë mënyre, një produktin e kemi kushtimisht vendor dhe kemi ndoshta shumë më tepër nevojë që të shtrihemi e të identifikojmë këto gjurmë, këto shtrezime kulturore, sepse një farë mënyre është mund ta njohim më mirë vetveten edhe kalurën tonë. Patjetër, domethënë edhe synimi i qëllimi i themelimit të orientalistikës ka qenë që jo të veproj si që veprojnë, dhe më thonë, orientalistikat, si që kam vepruar orientalistikat në botën përëndimore, ose në shtetet, ose në orientalistika në Beograd, apo në vendet tjere. Orientalistika shqiptare themeluar në Prishtin, synim kryesore ka pasur që të ndryqoj të kaluar në saj që është kryuar gjatë perandryzës osmane. Sepse ne kemi edhe një trashëgimi shumë të pasur të bejtegjinve, poetve të Alamiadus, të cilët i kanë gjenë shqiptarë, kanë krijuar në Shqip, kanë shkruar në gjuhën Shqipe, poezi dhe letërsi në përgjithësi, po alfabeti ka qenë arab-osman. Dhe prandaj edhe shumë profesor të orientalistikës janë marrë me këtë trashëgimi, kanë ndryquar, kanë botuar dhe po vazhdojnë të merren me këtë punë. Përmandë dhe më herët Naim Frashrin, a i ka vdekur në vitin 1900 dhe një pjesë veprës të i është shkruar në osmanisht, një pjesë në persisht, apo jo. Më në ka shkruar në disa gjuhë të orientit. Por, Naimi ka filluar, dhe më thonë ka filluar të shkruaj në veprën e parë, ka shkruar për gramatikën e gjuhës perse.
e ka shkruar në osmanisht. Veprën e dytë e ka me poezinë persisht e Hajulit apo Ndrimet, siç është përkthyer. Pastaj fillon të shkruaj shqip dhe shumë vret ndikimi I kulturës orientale, sidomos I poezisë perse vret edhe në përkthimet që ja bën, që përdor fjalë shqip që I përdor që I ka marrë nga persisht që I ka përkthyer dhe I ka bërë shqip. Kemi shumë Naimi ka qenë njëri prej këtyre, po kemi edhe Samiun pastaj. Këta vërtet kanë qenë si tem poliglot edhe kanë jetuar në disa si tem, në disa njëjtën kohë kanë jetuar, kanë pas një diversitet të menduarit, domethënë derisa kanë krijuar në njëjtën kohë kanë krijuar edhe shqip, turqisht, mbas edhe persisht. Që kemi lidhje me kulturore me perandrinë osmane, kjo nuk më hohët dhe me gjuhën osmane po ashtu. Mirë po që shtrirje tonë kulturore arrinë deri te një farë mënyre të kultura perse, kjo nuk është shumë si thua është përmandur në historiografinë tonë. Sa kemi nevojë të shtrihemi edhe në këtë dimension, nështë gjuha jonë edhe sot e kësaj dite nuk është e çliruar për nocioneve me origjinë prej Orientit, prej këtyre gjuhëve. Po me persishtën ne kemi raporti jo me persishtën është në përmjet perandrisë osmane, aq sa ka qenë e pranishme persishtja që ka qenë shumë e pranishme, sidomos në periudhën e sundimit të Selçukve ka qenë gjuhë e oborë, gjuhë e administratës ka qenë, po edhe gjatë perandrisë osmane veprat historike, veprat poetike, shumë vepra poetike janë kriju në persisht, edhe persishtja ka qenë gjuhë që është mësuar edhe në medrese, në përshkolla, po është edhe në përteqe, në për gjami, është për shembull është lexuar vepra bedname atarit, është lexuar vepra të Sadi Shirazit, është lexuar edhe Hafiz Shirazit, të gjitha këtu, do më thonë persishtja ka qenë gjuhë e pandashme e perandrisë osmane, ka qenë gjuhë, si thëmë, base dominuese në këtë rafshin letrar, poetik, edhe mbase edhe në shkrimin e veprave historike, sepse kanë trashëgu një traditë shumë të pasur të shkrimit të historisë nga persianët. Kontakti jo me persishin, do më thonë, nuk mund të nashkallojnë perandrinë osmane edhe të lidhemi direkt me Iranin, jo, do më thonë, vetë autort, vetë shkrimtart, vetë studiuesit Osman, ata kanë shkruar në persisht edhe ka qenë gjuhë e perandrisë osmane, persishtja. Ashtu si që ka qenë edhe arabishtja, gjuhë e teologjisë, gjuhë e shkencës, shkenca, vepra shkencore gjatë perandrisë osmane janë shkruar në arabisht, kurse veprat letrare janë shkruar, përmendet edhe ka qenë një Ashik Çelebiu, nga me prejardhe nga Prizreni që është thotë që kur lind fëmia në Prizren, domethënë ky ka jetuar shekullin e 16. Kur lind fëmia në Prizren, para se t'ia vënë emrin aty, ja vendosin pseudonimin poetik, domethënë ai bëhet poet, se do të bëhet poet. Kur lind në Jenice Vardar, ai quaj, sot Jenice Vardari me sot ndodhet në Janin, ka qenë aty dikon, edhe thotë ai bukos I thot në persisht, I thot nan, ai do më thonë ai ka qenë qendër e persishës, është mësu në atë rajon gjuha perse. Thot kur lindë fëmija në Prishtin, ai atë vullën apo stampën e ma në bel, se ai do bëhet administrator, do më thonë, me vullë me këto. Edhe qysh në atë kohë është njohur ky vend, sidomos Prizreni për poet dhe ka qenë shumë qytet me poet osman. Ka ndalë disa poet edhe të cilët secili më I mirë se tjetri. Hasan Kaleshi, nëse nuk gaboj, te eseu I tij mbi Prizrenin identifikon një numër të madh të tyre edhe I përmend ndër tjerë Suzi Prizrenasin. Që përmendë kështu si qytet poetëve. Po, ka qenë Suzi, ka qenë ky Ashik Çelebiu, ka qenë pastaj edhe tash s'po më kujtohen
emrat e tyre, po vërtet ka qenë poet shumë të ndaj, që kritika turke i vlerëson shumë lart. A kanë mbjetuar diçka prej veprimtarisë të tyre se vjen? Po, thuaj se të gjitha veprat i kanë në osmanisht, në gjuhën osmane janë sot, po për fat të keq akoma nuk i kemi në gjuhën shqipe, që është mirë edhe këto të përkthehen dhe ta shohim ne që këta njerëz që kanë lindë edhe në disa prej tyre dhe kanë jetuar në Prizren edhe që kanë shkruar në poezi kaq të bukura në osmanisht. Ku mund gjenden një farë mënyrë? Këto janë të botuar, janë punuar në Turqi, janë të botuar, janë ka transkriptuar. Ka ekzemplar atje? Pa tjetër, po. Ato mund gjendet. Do më thonë, atë unë i kam shumë prej tyre i kam, si në bibliotekën time, që ato lexon, i kanë transkriptuar studiuesit turq, kanë punuar, kanë bërë doktoratura, po ato nuk janë të përkthyera në gjuhën shqipe. Për shembull, i fundit një poet, Omer Lutfi Paçarizi, është i fundit shekullit 19, fillim shekullit 20, ka qenë edhe sheh i tarikatit Melami, ka studiuar në Esher, ka mbaru studimet për teologji, edhe është interesant të përmendet si fenomen që ka qenë edhe prej komunistëve, antari partisë komunistëve të parë, në fillim shekullit 20. Është si rast shumë interesant, edhe ai e ka një përmbledhje poetike shumë të bukur, edhe ku është vepra është në gjuhën turke, por i ka disa poezi në arabisht dhe disa në persisht. Dhe vërtet aty vret një frym e Hafiz Shirazit, është një ndikim i dukshëm i Hafiz Shirazit, poetit pers. Me që një farë mënyre jeni një farë periudhe kur ju ftoni të interesuar në xhanës ose njerëz që kanë dëshirë dhe kanë afinitete për studime filologjike. Një farë mënyre ky emisioni ju një letë mbetet si ftesë për gjitha ata që kanë interesim për këto fusha. Sa ka nevoj departamenti orientalistikës një farë mënyre të mbushet me student, po që kanë pasion këtë farë? Po vërtet ne kemi pasur gjithmonë një departament shumë të vyshëm me profesor shumë të mirë dhe vërtet edhe shoqërisë tonë i duan orientalist, i duan, sepse nëse e merë një diplom nga orientalistika, ti mund të punosh në disa fusha, duke filluar nga të merresh me studime për të cilët folëm deri tani, po mund të punosh edhe si mësues i gjuhës turke, sepse këtu mësohet gjuha turke, bazë edhe gjuha arabe, pastaj një pjesë gjuhë perse, po ti mund të punosh edhe si profesori i gjuhës turke ose i gjuhës perse, i gjuhës arabe, më falni. Pastaj mund të punosh si të kontribosh në diplomacinë, sepse ne kemi edhe lëndë të cilat i mësojmë për aktualitetin në botë, në linjën e mesme. Dhe më thonë, mbarimi në studimin në departamentin e orientalistikës hapë shumë shtigjet, cilat shumë student tonë sot punojnë në për qendat të ndryshme, duke filluar nga bibliotekat, nga arkivat, si përkthyes punojnë në për shumë kompani të huaja, dhe vërtet studentët e mirë që i kemi pasë, të cilët kanë punuar, kanë arritur të mësojnë qoftë edhe njërën nga këto gjuhë, të mësojnë mirë, edhe sidomos ata që e kanë mësuar edhe anglishtën, ata kanë arritur të deportojnë në për shumë institucione, qoftë publike, qoftë edhe private. Le të shpresojmë që dega e orientalistikës një farë mënyre të promovohet dhe të mbështetet më tepër prej institucioneve tona, me që ndërlidhet me shumë fusha, si që thellë ti. Po, sepse vërtet dega orientalistikës vetë orientalistët i duan një shtetë, si që është Kosova, me gjithë këtë trashëgimi orientalit që e kemi. Po edhe me këto fenomene dhe fundit që i kemi, sepse feja islame në Kosovë dhe të shqiptarët është një faktor themelor i identitetit, po edhe e shoqërisë tonë. Prandaj edhe studimi, marrja me këto dimensione, vërtet këtë mëse miri besoj që bëjnë kuadrat tonat të cilat studiojnë me qasje shkencore, me metodologji shkencore dhe që ne i kemi në departamentin tonë dhe
shtetit ton, popullit ton i duan orientalist, të cilin të ndihmojnë për t'i kuptuar fenomenet, zhvillimet, qoftë këtu në rajonin ton, në shtetin ton, po qoftë edhe në lindjet mesme, sepse raportet tona me lindjet mesme kanë qenë dhe gjithmonë do të jenë, besoj që ne jemi kështu më të afërta. Me që jemi këjta fër fundit, si deg, me sa e di unë, keni pas rastin të bashkëpunoni edhe me universitetet e tjera, me deg tjera të orientalistikës, keni pas rastin të merë një pjesë në konferencat ndryshme shkencore, sa ka bashkëpunim një famyre në universitetet e tjera të perëndimit ose të lingjës? Po, ne jemi pjesë e Universitetit Prishtinës dhe Universiteti Prishtinës ka marrëveshje bashkëpunimi me shumë universitete qoftë nga Evropa, po edhe nga Turqia, sidomos me Turqinë kemi marrëveshje bashkëpunimi të shumta dhe jemi pjesë e programit Erasmus. Erasmus Plus, ku shumë studentë tonë po ja dalin që një semestër apo dy semestra të ndjekin studimet në një universitet qoftë evropian, po sidomos në Turqi shkojnë shumë prej tyre dhe marrin pjesë dhe kjo ja mundson që edhe të jenë në një ambient ku flitet turqishtja, po ta mësojnë turqishtjen, po edhe në një ambient tjetër universitar me profesor të ri, me profesor këtë tjerë, dhe kjo kur të kthehen i ndihmon qoftë në rrafshin e gjuhës, njohjes së gjuhës, kulturës, letërsisë, po i ndihmon edhe në rrafshin e formimit intelektual, sepse ata ja dalin me pa një kulturë këtë tjetër, mund bëjnë krahasime në mes kulturës tonë dhe kulturës atje ku shkojnë dhe kjo i ndihmon shumë që të edukohen, që të ngriten, po. Shpresoj që i kemi prekur gjitha pikat e mundshme të një bisede që ndërlidhet me këtë fushë studimi. Edhe shpresoj që edhe herave tjera kurdo që të na jepet rasti ju intervistojmë prapë. Më falenderoj shumë që ke gjetë kohën për këtë intervistë. Po, të falenderoj edhe unë për mundësinë dhe për këto pyetje të cilat unë besoj që ju kam përgjigjur ashtu që kam ditë. Faleminderit shumë. Faleminderit.